Dy ditët e fundit qyteti bregdetar është përfshirë nga moti I trazuar I shoqëruar me erë të fortë dhe rreshje shiu. Nata e së hënës është dominuar nga erë me shpejtësi rreth 70 km/h, duke bërë që dëmet materiale të jenë të shumta. Kështu, në afërsitë të shkollës nëntëvjeçare Shaqe Mazreku, si pasojë e motit të keq, janë rrëzuar pemë. Mëngjesin e sotëm, punojësit e ndërmarrjes së shërbimit komunal Durrës kanë punuar për t'i larguar dhe për të rikthyer normalitetin. Po kështu, uji ka pushtuar shëtitoren e sapo rikonstruktuar taulantja, duke bërë të pakalueshme për këmbësorët. Por, dëmet materiale nuk kanë munguar, ndërsa më problematike situata është paraqitur për banorët që jetojnë në çadra, pasi tërmeti 26 nëntor 2019 I dëmtoi banesat. Ndërkohë, kushtet atmosferike në orët në vijim pritet të përkeqësohen.